Përshëndetje, nga ne të dy. Ky është Samueli. Është një çun shumë i mirë. Është i racës Russian Blue. Është një çik një strac. Që kështu nuk është se do na rri shumë me ne, por do vjet natyrë shumë kurioz dhe do vi vërdall, do nuhasi, por që në përgjithësi janë natyrë shumë bajsore. Ndoshta do flasim çik për racën dhe pikërisht prandaj nisëm me Samuelin. Kemi shansin që ta kemi dhe të pranishëm, që kështu mund kuptojmë edhe ca gjëra më shumë. Blue Russian ose Russian Blue, varet se si njerëzit e njohin, është një racë shumë e veçantë. Në Shqipëri janë shumë të rrallë, pra mund kemi 2, 3, 4 maksimumi me kokra, sepse është çike vështirë për ta gjetur si racë të pastër. Është problem sepse që të kesh një racë të pastër duhet të kesh dhe pedigrin, duhet ta kesh të garantuar etj etj. Megjithatë, janë raca shumë të mira. Kan anën pozitive dhe anën negative të tyre si racë, megjithatë për më shumë anojnë tek pjesa pozitive. Un jam adhuruese e maceve, por kam pas fatin që Samueli ka detur një kohë më të gjatë në klinik, edhe kam njohur më mirë, edhe kam njohur dhe çik natyrën e kësaj race. Në përgjithësi është natyrë shumë i dashur. Janë natyra që komunikojnë, janë natyra që janë shumë friendly, ma dhe me kamerën tani ka të kuriozitetin edhe do vëmendjen. Pavarësisht se ne po flasim, ai përsëri kërkon vëmendjen nga ana jonë. Raca Russian Blue është janë raca që unë i sugjeroj për familjet, sepse janë natyra shumë familjare. Janë natyra që lidhen jashtëzakonisht shpirtërisht me personat e familjes. Janë natyra që ne i quajmë në thonjza adoleshencë, kanë një adoleshencë të zgjatur, pothuajse gjithë jetën e tyre janë adoleshent, preferojnë të luajnë, preferojnë të kenë vëmendje gjithmonë dhe gjithë kohës. Janë raca që janë me qime të shkurtër dhe nuk janë shumë problematike në pjesën e rënjes së qimeve, pra ne mund ta menaxhojmë shumë kollaj. Dhe tek pjesa e pastërtisë, tek larja, tek krefja, është një racë shumë e mirë dhe shumë e lehtë për tu menaxhuar. Mund të bëjmë një krefje një herë në javë dhe kjo është më se mjaftueshme për të larguar ato pushin që janë të vdekur tashmë dhe nuk na nevojiten. Ka një ngjyrë të mirë që maskon jashtëzakonisht shumë mirë dhe pa pastërtitë. Megjithatë janë natyra që pastrohen dhe vetë, dhe lahen dhe mundohen ta mbajnë higjienën e tyre. Çunat janë çik natyra më dembele sesa gocat, por në përgjithësi tentojnë që ta mbajnë pushin e pastër. Një tjetër karakteristike veçante kësaj race është që për personat që janë alergjik ndaj racës, është ndër racat e vetme e cila mund të japë më pak alergji, sepse është një lloj proteine veçantë të cilën kjo lloj race nuk e prodhon në atë sasi që mund na japë në alergji. Pra nëse kemi një individ që është alergjik ndaj macës, por ka dëshirë që të ketë një macë në shtëpi, është raca perfekte për ta pasur. Janë tek racat mesatare, që pak a shumë shkojnë tek çunat shkojnë rreth 6 kg. Një gjë tjetër pozitive si racë është që jetojnë jashtëzakonisht shumë gjatë. Në krahasim me racat e tjera që mund të jetojnë 10-15 vjet, racat e tyre shkojnë 15-20, madje ka pasur edhe 25. Pra ka një jetgjatësi shumë të mirë. Gjenetikisht janë shumë rezistente ndaj sëmundjeve. Pra janë jashtëzakonisht të fortë, nuk është se kanë probleme apo me sëmundje që janë gjenetike, si për shembull problemet e veshkave apo problemet e tjera që kanë të lidhur me strukturën e skeletit, me problemet e qimeve. Të gjitha këto janë gjenetikisht janë shumë të pastër. Normalisht kuptohet nëse ne kemi marrë nga breeder të cilët të garantojnë për pastërtinë e racës. Nëse kemi përzierje, kuptohet që do kemi devijime. Në përgjithësi racat e tyre komunikojnë jashtëzakonisht me pronarin dhe janë lidhur jashtëzakonisht shpirtërisht, edhe është shumë e vështirë edhe momenti që një person do të marrë një racë të tillë, duhet ta mendoj mirë, për shkak të dhe të jetëgjatësisë të gjatë që nuk mund ta braktisësh kollaj, sepse në momentin që është i lidhur shpirtërisht me pronarin, braktisja do ishte vërtet një traumë për të, dhe do ishte një problem shumë i madh. Pra, të gjithë duhet ta marrin parasysh të pjesën e jetëgjatësisë, që edhe mos ta braktisin, sepse ndoshta mund të mërziten në disa momente. Por është një racë që kërkon jashtëzakonisht shumë vëmendje ndaj pronarit. Edhe në momentin që dikush nuk e varr ose do të lozi, ai shkon e merr lojën vet dhe ia çon pronarit në mënyrë që të ketë vëmendjen e tij. Pra janë pak a shumë si puna e reagimit, e ka pak a shumë si një qen.
ndryshe nga macet e tjera që janë natyra indiferente, racat e tyre është e kundërta. Janë raca që duan vëmendje, duan afeksion, duan që ti flasësh, duan që të komunikosh me të. Dhe këtë pjesë e kanë shumë të mirë dhe persona që do ta marrin duhet ta mendojnë realisht, shumë seriozisht pjesën emocionale në lidhje me kafshën. Duke qenë se janë shumë familjar, megjithatë edhe duan vëmendje, momentin që në familjen tonë shtohet edhe një fëmijë, mund të jenë çik natyra që mund të shfaqen pjesën e xhelozisë. Mund të gjitha kafshët e bëjnë këtë gjë, por problemi është që ne duam t'i japim kohë. Momentin që ne i japim kohë, ai të njihet me aromën e re, me prezencën e re, me objektet e reja në shtëpi, nuk është më problem. Pra nuk janë as agresiv, nuk janë natyra që të sulmojnë, janë natyra shumë paqësore, thjesht që duan kohën e vet ta pranojnë qoftë fëmin që ka ardhur, apo qoftë një objekt të ri që ti mund ta fusësh në shtëpi. Në këtë pjesë janë shumë të ndjeshëm si natyra, që me këtë gjë do të kemi një kujdes momentin që ne e trajtojmë. Pra do të merrem çik më shumë me psikologjinë e kësaj race. Në krajësi me persianën, do thosha që Russian është gjithmonë më mirë. Unë jam fanse e ti. Jam fanse e ti për arsye sepse të favorizojnë qimja e shkurtër, gjë që persianja nuk e ka. Për mua është një racë që kërkon njerëz zakonisht shumë punë. Për personat që nuk kanë kohë që të merren, normalisht do i sugjeroja Russian Blue, që nuk ka nevojë për grooming, pra nuk ka nevojë për krefjen e shpesht, nuk ka nevojë për larjen e shpesht. Të gjitha këto na evitojnë shumë nga koha jonë. Ndërkohë që një mace persiane që ka një qime të gjatë, do pothuajse të krifet për ditë, duhet larë shpesh, duhet i pastrosh sytë, janë çik natyra dembele që nuk lahen vetë. Pra, persiana do një vëmendje 24 orë. Pra persiana është një princesh, po themi kështu, që do një shërbëtor 24 orë. Që kështu unë nuk do ta kisha sugjeruar për një familje që nuk ka kohë të merret me të. Është e bukur, por një familje që nuk ka kohë nuk do sugjeroj persiane. Unë do isha më pozitive për pjesën e rashënit, pikërisht për arsye që është familjar, është i mirë dhe nuk kemi probleme, qoftë për pjesën e alergjisë apo qoftë për pjesën emocionale apo afeksionet që ky dashurohet me familjarët e vet. Duke qenë se janë natyra shumë rezistente edhe ndaj smundjeve, nuk kanë nevojë për një trajtim specifik. Normalisht kanë nevojë për ushqime të tyre. Unë sugjeroj gjithmonë janë pro e kokrave, kroketave. Ka firma të ndryshme që zgjedhja apo pjesa ekonomike gjithmonë mbetet është personale, pra i ngjelet gjithmonë klientit. Por që kokrat janë, përveç se kanë elementët që kanë nevojë, normalisht është mirë për dhëmbët, është mirë për sistemin tretës, është mirë dhe për sistemin urinar, meqense të nxisin dhe më shumë metjen dhe ndihmon dhe në sistemin urinar. Që kështu te kroketa do ishim okay. Dhe në përgjithsi, shoh që edhe Samuelin që kam këtu prezent, zgjedhja e tij e parë janë gjithmonë kroketat. Dhe ai ndihet më mirë dhe më komod me kroketat. Jemi tek vitin e parë të jetës, janë vaksinat polivalente të rrbimi dhe pastaj një herë në vit bëhen përsëritja dhe rifreskimi këtyre vaksinave. Ka nevojë për trajtimet antiparazitare për krimbat e brendshëm. Nëse kemi një kafshë që ne e mbajmë në shtëpi dhe nuk kemi prezente parazitëve të jashtëm, jo domosdoshmërisht është nevoja të bëjmë parazitët e jashtëm, por nëse është një macë që del në oborrë dhe ka kontakt me ambientin e jashtëm, po një herë në muaj duhet bërë edhe trajtimi me parazitët e jashtëm. Përveç ushqimit, pjesë e rëndësishme është edhe sterilizimi ose jo i macës apo edhe i qenëve njëkohësisht, por që mbetet gjithmonë që zgjedhja personale e pronarit. Për sa i përket në momentin që ne e kufizojmë në shtëpi, do të thosë se gjithmonë është debati edhe me klientët për ta diskutuar çështjen e sterilizimit ose jo. Shumica mendojnë që në momentin që e sterilizojmë e heqim nga natyra. Kjo është e vërtetë, por duhet mendojmë që në momentin që ne kemi kufizuar në shtëpi, tashmë ne kemi hequr nga natyra. Në momentin që ne nuk e lëmë të lirë që ai të gjejë partnerin apo partneren sa herë do dhe të kryejë atë ciklin natyral, normalisht këto hormone, që sa herë që vinë në afsh apo në cikël, bëjnë të kundërtën. Pra nxisin tumore, nxisin infeksione, nxisin problemet, kuptohet në një moshë më të madhe. Kjo është për të mirën e shëndetit të kafshës. Në momentin që ne nuk kemi plane për ta xhefizuar apo nuk kemi dëshirë ta bëjmë gjë të tillë, sugjerohet për të mirë të shëndetit, sugjerohet kastrimi apo sterilizimi. Kjo do ishte idealja për të pasur një jetë gjatësi sa më të mirë dhe të shëndetshme. Kuptohet për femrën edhe për mashkullin, për të dy. Në përgjithësi janë mace që janë tek racat mesatare. Një mashkull mund të shkojë tek rreth 6 kg maksimumi.
Femrat janë, kuptohet, më trup vogla, përsa i përket ngjyrës, te krahësh mblu ne nuk kemi lëvizje. Pra gjithmonë ngjyra është, mund të themi blu si emër, por që realisht vjen në një gri të tillë, që është një gri që vjen në nuancat e të bluz, gjë që është në diskutim gjithmonë, por në bazë të emrit ka ngelur kjo lloj ngjyre. Vjen nga Rusia, edhe duke qenë se janë specifika dhe janë raca të pastra, rashën blu e gjenë gjithmonë vetëm në të ngjyrë. Ndryshe nga British, që mund të alternojmë dhe ngjyrat beige, mund të alternojmë dhe ngjyrat iliak që e quajnë si beige më e lehtë, rashën blu nuk e pranon një gjë të tillë. Pra nëse ne pretendojmë që kemi një rashën, por është ngjyrë e bardhë, nuk është e vërtetë. Mund të ketë një përzierje me racat e tjera. U mund të flas në përgjithësi për racën, për racën rashën blu, por duke qenë se Samueli ka ndëtur një kohë në klinik, unë jam dashuruar tashmë me të. Jam dashuruar dhe kam kuptuar shumë gjëra te kraca, pra ideja që janë dhe më konkretisht. Është vërtet e tillë që komunikojnë me ty, duan afeksion, duan vëmendje, është shumë paqësor, nuk na ka sulmuar asnjëherë, pavarësisht se ne jemi në një klinik veterinare dhe normalisht mund të sulmojnë për arsye vetëmbrojtje, një gjë të tillë nuk e ka bërë asnjëherë. Dhe ky ka reaguar jashtëzakonisht pozitiv dhe unë kam qenë gjithmonë fanse e rashënit pikërisht për këtë arsye, që janë shumë paqësor, familjar, të dashur dhe absolutisht do të sugjeroja një familje, duke bazuar edhe tani vetë eksperjenca ime personale. Gjë që e kam dhe më konkretisht, jam e sigur që një rashën blu do të apëndë një familje e rëzëgonisht të lumtur.